Hajde, hajde. Ka kërkesë, ça kërkesë ke? E kam dhe një kërkesë. Babi im ka lind me një fshat anej që quhet Lubalesh. A e njihni ku Luba? Ore, nga ura e Shupenzës është vetëm 2 kilometra pa shtruar, burrë. Ma shtroni dhe atë rrugën shkoj të shoh gjyshit se kam hala atje në Lubalesh. A jena pa me shtu rrugën apo jo? 2 kilometra janë. E kuptoni tashi? A? I them Klosit, kujdes me atë 4 me njëshin. Se di brana do rrinë do menojnë, thonë, po i tham 4 këtë herë, Ça do na japin këto dhe ça mund t'i japim mo herës tjetër? Gjithsesi, se i vogël ti. Gjithsesi, unë them, unë them që meqë meqë nuk u prishëm për gjithë atë rrugën e Arbrit edhe meqë nuk u prishëm as për gjithë atë tunelin e tmerrshëm të Murrizit, sikur i kishin ardhë gjithë xhindet e Dibrës ishin fut mren, mos me na lon me kalu, Nuk do prishemi për 2 kilometra, edhe edhe kushti është ky. Kushti është ky. Ne do ta bëjmë rrugën. Por koncertin e vet, albumin e vet të ri, Noizy do ta prezantojë këtu ke kjo fusha këtu.